Profesor Shabani, urime për librin e ri që sapo keni botuar, Kalvari diplomatik i shtetit të Kosovës. Çfarë mund na thoni për këtë libër, sa vite keni punuar për të? Unë në këtë libër jam përpjekur të paraqes problematikën diplomatike të shtetit të ri të Kosovës. Është një problematikë e cila pasqyron në vështirësitë, kontradiktat, pengesat, mungesën e pikurisë ose mungesën e përgatitjeve. Problemet që ka hasur diplomacia e Kosovës gjatë 10 vjetëve të shtetit të ri. Profesor Murati, në krye të 10 vjetëve të këtij shteti të ri të Kosovës, siç thatë ju, shoqëria dhe partitë dhe shteti i Kosovës është në vorbullën e një polemike të gjerë lidhur me kufijtë e Kosovës me Serbinë. Cili është me dy fjalë mendimi juaj themelor për këtë temë të sapo hapur i cili ka përfshirë në debatet shumë figura? Në mendimin tim diplomatik është një çështje e parakoshme. Në shkuptim është e parakoshme. Është e parakoshme sepse në diplomaci dhe në marrëdhënien ndërshtetërore ka prioritete të cilat duhen ndjekur dhe zbatuar dhe ky rend prioritetesh është i hekur. Nëse duam të bisedojmë çështje të mbetura, të barta nga historia ose çështje të krijuara gjatë marrëdhënies midis dy shteteve, gjëja e parë është njohja reciproke e dy shteteve si subjekte, si palë të pavarura. Për fat keq, edhe pas 7 vjetë bisedimesh midis dy shteteve në Bruxelles, me ndërmjetësimin e BE-s, Serbia vazhdon të ruaj dhe trajtoj të njëjtin koncept të marrëdhënies me Kosovën si provincë e Serbisë. Profesor Murati, në pamjet e parë duk sikur këtë çështje shpërtheu si një rufe në qiell të hapur, mbas shumë vite bisedimesh në Bruxelles. Hapja kësaj çështje nga vetë, si thua, aktorët në lokal, po quaj, Serbinë dhe Kosovën, ka ardhur më shumë nga një nevojë lokale. Cila është nevojë lokale? Është nevojë direkte e Serbisë për të fshirë pengesat që ajo ka në rrugën për të antarësuar në BE. Dhe një nga pengesat kërësore për mbyllin e kapitojë dhe traktatë pranimit, është gjithë e mardhënin me Kosovën. Pra nevoja dhe koa është në, për Serbinë, nuk është për Kosovën. Pra unë, ajo që është për mua e paqartë, është cila janë motivet që Kosovën e kanë shtyrë të bashkohet me këtë ngutje të Serbisë. Përfaqësues të njohur të diplomacisë botërore thanë që nëse të dy palët bien dakord, ne nuk kemi ndonjë kundërshtim. Cili është mendimi juaj për këtë? Qëndrimi i faktorëve ndërkombëtar që zgjidhja midis dy palëve është një zgjidhje që ne do ta përkrajmë, është një jo një alibi, por një përpjekje për ta lënë punën të ecë deri në një farpike nga aktorët lokal, sepse faktori ndërkombëtar është i bindur që akoma nuk kemi marrëdhënie midis dy shteteve. Pra, derisa nuk kemi marrëdhënie midis dy shteteve, edhe faktori ndërkombëtar nuk mund ta pranojë një marrëveshje midis një province dhe një metropoli, siç është në këtë rast marrëdhënia Serbi-Kosovë nga ana e Serbisë. Nga krau tjetër në Prishtinë, të dyja palët pro dhe kundra kësaj çështje janë në qëndrime shumë të palëvizshme. Cilat mendoni se do jenë pasojat e këtij rrugëtimi? Unë mendoj që sido që të shkojë dinamika e përplasjeve ose polemikave, ka një pikë ku dy aktorët lokal nuk e ka përsejnë dot. Ajo që do të arrihet midis tyre ose ajo që mund të arrihet midis tyre mund të jetë, në themi, një tratativë dy palëshe lokale, por e cila nuk mund të konsakrohet nëse ajo nuk sankcionohet nga Bashkimi Evropian dhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Është naive të besosh që kufit në Ballkan midis dy shteteve, qoftë me dëshirën e tyre, qoftë pa dëshirën e tyre, do të jenë produkt i tratativave lokale në tavolinë. Ç'mendoni për transparencën e këtij debati? Natyrisht këtu nuk ka transparencë, në kuptimin që nuk flas në kuptimin publik, po transparenca është dhe që çdo projekt, çdo draft ose çdo ide e kësaj natyre që ka të bëjë me çështje etike, e para parashtrohen në qeveri, parashtrohen në parlament, parashtrohen në Këshillin e Sigurisë Kombëtare të Shtetit përkatëse. Pra, nëse të gjitho çështje ose element të rëndësishëm vetëm i hidhen publikut edhe medjeve, do thotë që është, si thua, më shumë një përpjekje për fituar kapital politik sesa një përpjekje për ta zgjidhur realisht problemin. A janë kaq të gjendshëm këto dy shtete fqinj për të mirë kuptuar në këtë pikë? Unë mendoj që ka një naivitet ballkanik për ndryshuar kufit e njëri tjetrit, sepse gjithë udhëheqësit ballkanik kanë dëshirë të prishin shtetet ballkanike. Nuk është hera parë që diskutohen kufit ballkanik. E ka bërë Miloševiçi me Tudjmanin, të cilët një restoran të Londrës në kartopiceta të shtruar në tavolin, bën hartën e ndarjes së Bosnjës. E ka bërë kryeministri i Maqedonisë Georgievski, i cili ngarkoi akademinë e tij të shkencave që hartoi një plan
i cili ju dorëzua dhe akademisë tonë të shkencë për të ndarë dhe shkëmbyrë teritorë me disë Shqipërisë dhe Maqedonisë. Tani dalim tek propozimet për të shkëmbyrë teritorët me disë Shqipërisë dhe Kosovës. Unë mendoj që janë, si tu ashtë, lojra, unë i kam qytër lojra rurale balkanike, të cilët mendoj që jo nuk zgjidhin problemet, po më shumë, si tu ashtë, i bën penges njëri tjetit për mentalitetin evropian, për mentalitetin e një integrimi real euroatlantik. Nuk mund të ketë integrim euroatlantik me oaze etnike. A i trembe një efekti zinxhirë të kësaj? Në Ballkan, hartat e krimit të shteteve, pra hartat politike, janë të tilla që japin shkas për eksplozione të karakterit etnik apo nacional. Sepse në qofë se do krijohet precedent i shkëmbimit territoreve, ta zemi, disë Kosovës edhe Serbisë, e gjithë ish Jugoslavia është një vatër që zije. Pra në qofë se hapet thesi i erave etnike në Ballkan, Ballkani kthehet në kohën e vjetër edhe të rrezikshme, qoftë në kohën e luftrave në dekadën e fundit të shekullit të kaluar, qoftë në kohën e fillimit të shekullit të kaluar. E cili është komenti juaj lidhur me reagimet e Tiranës zyrtare? Tirana ka mbajtur një heshtje të për mua të papranueshme nga pikpamja diplomatike dhe nga pikpamja interesit kombëtar. Tirana duhet të prononcohet në çdo hap të karakterit strategjik që ndërmer Kosova ose që ndodh në raporte midis Serbisë dhe Kosovës. Është detyrë e saj, e cila buron nga vetë kushtetuta e Shqipërisë. Cili do të ishte mesazhi ose cili do të ishte këshilla juaj mbas një përvoje kaq të gjatë për qarqet politike dhe diplomatike të Prishtinës në lidhje me këtë temë që është hapur në marrëdhënie me Serbinë? Këshilla ime modeste do të ishte që duhet ta shohin zjarrin e entuziazmit publik dhe të debatit publik, sepse nuk mendoj që fitohen ose ndihmohet diplomacia me një emocion kaq të madh publik. Së dyti, Prishtina, qoftë qeveria, qoftë diplomacia e Kosovës, duhet të kenë ca parimet hekurta që i kanë të gjithë shtetet serioze në botë. Cili është parimi? Në radhë parë, Kosova duhet kërkoj njohjen nga Serbia pas një kusht. Në qoftë se Kosova dhe të përpiqe të blej njohjen nga Serbia me çmim sovraniteti apo integriteti, mendoj që dhe ishe shumë e gabuar dhe shumë dënushme edhe në raportet me histori. Profesor Murati, urime për librin e ri, Kalvari diplomatik i shtetit Kosovës, edhe faleminderit për intervistën dhe për mendimet tuaja.